Episod ka dhe një intervjiz duke dalë pas ka shkosh në një emision ish banorja Big Brother VIP u pyet për marrëdhënien që ka me Luizin pas lajmeve të fundit se ajo e kishte hequr nga Instagrami. Efi u shpreh se nuk dëshiron të flasë më për Luizin, por theksoi se nuk i kanë pëlqyer reagimet e tij, prandaj e ka hequr nga Instagrami. Unë u lodha shumë nga gjërat që përfliteshin, pash reagime të pakëndshme nga Luizi, dhe mua kur nuk më respektojnë, nuk i respektoj. Tha me pak fjalë, ai nuk e meriton që unë ta respektoj. Kurse për Kjarën, ajo u shpreh se nuk mban asnjë lloj inati, por thjesht nuk flasin me njëra tjetrën pasi nuk kanë marrëdhënie. Me Kjarën nuk kam asnjë marrëdhënie, por nuk kam asnjë lloj inati. Madje i uroj shumë suksese dhe më bëhet qefi për çdo gjë që ajo po arrin, u shpreh Efi.